E kthyrnin e traditë të përvitshme në bajzë zhvilluar panairi I produkteve ushqimore të tituluar pranvera bajziane 2014. Ky panair është zhvilluar në ambjente të shkollës nëntëvjeçare prek Gjoni, ku pjesëmarrës aktiv kanë qenë nxënësit e kësaj shkolle së bashku me stafin pedagogjik. Tërpanishëm për të bërë hapin e këtij panairi kanë qenë përfaqësuesit më të lartë të institucioneve të mëdhtë së malle, si nën prefeke Taze Loja, kryetari I komunës së Kastratit Viktor Popaj, si dhe drejtoresha arsimit Erjeta Laçej. Fjala përshëndetse e këtij panairi ka qenë drejtorit të shkollës, por edhe drejtoresha Laçej ka dhënë vlerësimet e saj për këtë panair, ndër më të veçantit në mëdhtësinë e malle. Kjo nismë e re e qeverisë po mbështetet gjerësisht nga të gjithë ju, komuniteti, prindrit, bordi shkollës, këshilli prindrave, të cilët ju falenderojmë pa mas. Ajo është një kënaqësi e rrallë që krijojmë këto kushte, këto evente të rëndësishme që do të mbeten dhe do të jetë traditë në të ardhmen. Është kënaqësi e veçantë këtu në mesin tuaj. Sot nuk është hera e parë, është herë e dytë që ndodhem këtu dhe kam një kënaqësi me të vërtetë madhe. Sepse mikpritja juaj, mikpritja është traditë, është pjesë e juaj, dhe kjo më bën që unë të ndjehem krejt mirë dhe të jem krejt e barabartë dhe shumë miqësore midis jush. Aktiviteti që keni organizuar është një aktivitet shumë interesant, është një aktivitet brenda cilit marrin pjesë shumë aktorë, marrin pjesë nxënësit, marrin pjesë mësuesit, por mbi të gjitha është komuniteti, janë prindrit. Është kjo mënyrë organizimit nga drejtoria e shkollës, nga gjithë stafi pedagogjik dhe nga gjithë komuniteti që bën të mundur ose e bën me të vërtetë të quhet e drejtë që ju jeni me të vërtetë një shkollë si qendër komunitare. Panairi produkteve ushqimore që u zhvillua në Bajs ka patur një larmi të gatimeve tradicionale të zonës së mëdhtë së malle, si dhe punime artizanale të të gjitha llojeve. Tashmë ky panairi I kthyer në një traditë, pasqyron më së miri se gatimet tradicionale mbeten akoma një vlerë kësaj zone, ku edhe brezi I edukohet për të vijuar rruajtjen e këtyre vlerave në të ardhmen.